sot jam më e dënuar se kur, moralisht, psikologjikisht dhe fizikisht. Nga një dhune vazhdueshme, pa parë, nga institucioni bashkisë. Ju drejtova kryetarit për një zgjidhje të mirë për familjen time, që të më vinte dorën në zemër dhe të më ndihmonte. Por ai nuk e bëri. Degradoi në një dhunë fizike të paparë. E të mërshme për një grua kur të shef një burë duke i goditur. Të shkosh në shtëpi e dhunuar nga e prori ytë, nga i që gjithë i kemi dhënë votën ose i kemi besuar mirëqenjen e të mirat që ai mund na binte që na ka premtuar, por ndolli e kundërta. Rasti i zonjës Violeta Geca, jam e sigur për të gjithë neve nënat, për të gjithë gratë dhe vajzat, është një rast rënqethës, është tronditës. Ndaj edhe ne si Parti Demokratike, Lidhje Demokratike e Gruas së Shqipërisë, i kërkojmë prokurorit të përgjithshëm të nisë hetimin penal ndaj kryetarit të bashkisë zotit Erjon Veliaj, bazuar në nenin 50 të kodit penal, i cili sankcionon dënimin me burg deri në 5 vjet për të gjithë dhunuesit e grave. Dhunuesit e grave, sidomos me karakter politik. Neni 50 i kodit penal, madje nuk i lë hapësirë edhe dënimit me kusht të dhunuesve të grave. Ndaj, neve jemi këtu për të kërkuar zyrtarisht, publikisht, që prokurori i përgjithshëm të nisi hetimin dhe për të zbardhur atë çka ka ndodhur. Është një dhunë verbale, psikologjike e vazhdueshme, e ushtruar nga ana e zotit Velia, qoftë në funksionin e tij të mëparshëm si ministër i mirëqenies, i cili mbulonte edhe barazinë gjinore, dhe tashmë para dy ditësh edhe dhunë fizike ndaj grave kryefamiliare. Zonja tha se ka bërë